me fuqinë fiber, internetit të telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë tepër janë me ju. Vizitoni telkom.online. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV, unë jëmë Shuki, u mush marketi full, mashallah me thënë, vetëm ta shos sasht, jo ba qëfar të lu një njerës, si kina ranët për me lu, sasht benzina, 2 euro ala, nuk po blej, po pres 1.75 me ro, gjagji përrit, qysh mëna me të një mu, falimderit, tung, shiemi, poster o kaca, këtu është këtë poster, ky zotnia për lu benzin, me njëherë, bërë një like videon, edhe u knoqëm, të e lujt lojen, tu të qëto pak me ndreq, ky zotnia e shka po dhe. Ok, ne ta qonë ky në kjerit. Spo kalzon ky shka do të me ndreq. Gumën e ko, po mdo këtë një guma, dy guma. Broken. Uo, kjo këtë qelsat po mi qëtë. Po në ti që me fillu këto, se kom gjujta qelsin. Shka kom këtu, s'kom njerë kur gjo këtu, mirë është tash vikto e pastroj. Ku me mora qelsin në shkaj këm gjyt? Për shamu, qëto me mor. Me gjyt qëtu. Esti shpia. Okej, për me andrej që në këti, du të mu ulla po. Aha, ta marru në një gumpi qëtujt. Ajde. Po duf ka gumën, s'po mdu të qelsat shka thashun. S'ko nevoj ku gjë. Eke. Qëtine me njerë. Këthej krejt me njerë në bënd vetë. Lëja o të jetës perfekt më me thonë. Tjetër shka kini për shemal as ma jep kjup. Sma jep shka ko kjeri prishta. As pa ma jep ka. Okej, më zëtut nëj pasqyre nëjsen. Ta ma një pasqyre qëtu. Më zëtut e lbete. Jo, hold po ma qëtë kështut. Tu më zdu të elbete nesen? Jo. Muj me këtu një pasqyre qëtu. Okej, po pasi, pasna mushteria, nena pasna edhe aty. Po po zotni që shmina mionimu benzin gjithmon të na vetëm benzini ma i mirë në trek. Vetëm benzini ma i mirë në trek. Unani, mirë dita. E u pa kombën. Hik. Kutu, ade ti ma shpejt një punëtore na duhet pa tjetër këtu me morë të lokali. Shemi. Okej. Qëtu keq është kur por nuk po ma qëtë shka duhet kjerit mi, po përshamu dy guma ja ku mëndru. I edhe një e paska të prishtë. Nuk pe qëtë shka duhet fikset, shka mëndru kjerit. Ajde. Nice. Tash. A e kom goti? A e ki goti po mëni? 160. Shemi 60. Shka e kom dru 2 gumat. Mirë është tonemi porosit edhe disa guma. Shemi. S'kom nëjë mushterit e benzini jo. Tut pa tjetër me pastru pak duhojnë. Okej. Qysh mu imbet një mu posi? Ndirit. A mu i asfalt mi qita ty për jashta? Qes, shka ko 7 litra. Nice. Miro të ec puna, miro është. Plej une edhe pak guma, abon.
știut. Hai te urte, ne dvinë që për njerë për njerë. Ka 50, 150, për ja marë pësoa dhe pak qmimi vogël. Lavu 4, a? Po përparon biznisi, po përparon. Ok, tas, dishka ku më fitu, tas se dishka. Ok, mu i me thire dhe bërlogin. Se është mëramje, a mu i punëtore me marë. Këto mu i me po kushu të punu, shka të punu. Me thire bërlogin. Shumë be bërlog po bëjnë. Qaj pjesë po bjen. Qysho puna raftit këtu ko. Qiti qëto, qiti qëto. Natën qëto qipsat mirë po shiten. Kom benzin, kom edhe 60 litre. Mirë është me ble edhe pak benzin. E u pa kompon, put! Dyer, ala benzin, ej. Shtrajt be. Tukët ka prut dikush pjesë për mu. Hajte, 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 të shojmë shako ky. A më unë e një dit me mshelë që të dugojen? A e cikë, e cikë. Ta mshelë unë e një dit këtë dugojen mirë, edhe ta pastroj krejt mirë, mas në e qeli. Okej? Pas në atje një mushteri. Që e repair. Rritë me pak. E upa një mështerit mirë. Okej, të kysh ka ku me bo. Një gum. E prish në dy gumat prishta. Dytë mira kukën. Kur gjo një dit du të shok me mshelu në këtë furën. Këtë furën, këtë pumpën teme. Hajde, nice. E tjesëm po pret. E të shiten këto sokat edhe shkojmë asa ne. Ti argjoj këto sokat edhe e mshelin një avë. Jo një avë, një 2-3 dit. Okej, për fillim të avan një gum. Edhe tja qësë qëtu. Ku të shkube që kjo guma? Ama se po mduhet, së për ndronë në së për di. Aha, okej. Po be, s'kom edhe naft që ta shporositi. Për më nxes s'kom hiq. A mushterit vin. Okej, mërë edhe një. Shukit është. Qo gjendja? Ty mushterit po presin gutu gutu. Ta bëj upgrade? Ok, complete all challenge. Nuk kom më challenge-a që tu në që shpesho.
mail s'ko vetëm me mshel këto. Tak, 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 tak. Vetëm me afut close edhe ja një javë ditë mos më punu, me i kret mirë. Po ato e lë për episodën e 10 më smirti. Që këto argjiten edhe pak. Që të episod shok që të une po e përfundoj, se ja nisa dhe kjera me ndreq. E dua shumë e shimi nimi edhe pu që kini. 800 për me bu... për me... jo jo. Upgrade. Me marrë level 3. E kisha bua dhe workshopin edhe këto. U level 5 ku ka krejt. Po mu i me shku të level 3 shi 700 i kom. Edhe pak tash kush vjen vetëm ja mushi benzinin, e mushi benzinin edhe çështu të kryet kjo. Kjo e epoka me kjar, mundet që tu mu kry krejt. Muna me nal. Muna me dhes. Muna këto pak me pastru. Edhe një mushteri po vjen për kjar me ndreq. Edhe une që tu t'ja bëj një save. Edhe open, mu i me bu close punën pak. Oh, ku ka katastrofe edhe për lok ku ka dugoj, hej. Okay. Merda. Ok. Mirë është, nimi qese, mu i lirisht tash me shku. O, këtu s'pas ta. Unë e thash mu s'pëvjen na i kjer me ndreq, po jo s'pas ka. U ban kom sa dush. Ok. Kur gjosha, po e kryu në qëtë video. Krejt aty. S'kam qëtu më kur gjo. Po e mshelli une edhe po përgatit nga për episodën tjetër. Edhe e mshelli une kitë pumpër. Po së tash për tash. E ly, e qes edhe një për, me, për mu qel. Edhe qaq, pje s'kam. Po me kitë po lyp një popcorn apo s'ka njerë. Jena kina me ndrejt që dugojnë edhe mas në italmen. Ta shojmë edhe kjo sa ko. Ako, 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 ako. Nice. Shihim i shok videon tjetër. Nice. Qitë mi parët edhe ju dua shumë. Ta boj një save edhe... Garash, pas na dikush në garash. Qëto e kryp. Edhe e bëjmë upgrade kirim, pashabat. Ju dua shumë, shihemi nim, qa! Me fuqin e fiber, internetit të telkomit, informacioni, ditoria, argëtimi dhe shumë të tepër janë në ju. Vizitoni telkom.online.